Çfarë premton procesit nëse fiton? Çfarë do bësh? Do martohesh, do bësh, do bësh. Do të bësh vijuar dhe kash të sigur. Okej, do bësh dasmë në ver. Shiko, atë në shkollë do. Diçka, diçka speciale do t'ja premtosh. Gjithë presin titullin kampion, në çdo ditë marrim shumë mesazhe që ky është viti i duan për dual kampion. Duan atë, duan në Shkodër. Por unë diçka i kam thënë të fejuarës time që në qoftë se dalin kampion do të bëj dasmë në stadion dhe do. Ah, bravo. Atëre, në qoftë se regjizori jo të rëgojt i kujdeshëm, mund edhe ta kapi gjysmën interesante të se nga ka artë në studio, kështu që nuk e di, qoftë se kanë ndryshimin e duhur. Shohim çik penaltin? Kishin gjë blerë për Tirana apo çojmë një penaltin e debatit pastaj? Penalti. Atëre, është një penalti që ka për debatet dhe diskutime, sepse... Të duhet të përgjeshë, nëse shurën si gjithë. Sepse nuk është nga to penaltit bardhezi. Është penalti që do interpretim, do një... Si pas këndë vështrimi tim, është penalti. Ka të gjitha elementet që është penalti. Si e parërënt? Ja ta baroj njërë, pas taj më... Në të kështë penalti dhe futbolin? A i të luë futbol? Êshtë penalti. Ja, jesë. Penalti është duke qartë në të një. E të gjëmë të dëmë e minin dhe një futbol. Pastaj në të këtë debatë, s'ka gjëmë. Për disa arsye. Mbrojtës i Tiranës nuk ka asë një qëllim për të luajtur me topin. Asë të dy luftoj, asë të shiko ku është topi, por qëllimin e vetëm ka vetëm të mbaj balen që mos kërcej për të gjuajtur topin me kokë. Dhe po e shikon që në momentin e parë dhe deri në fund nuk e lëshon, edhe pse ajo mbajtja që e fut në sqetull, se nuk ka shkollaj, njerëzit që kanë luajtur futboll e din shumë mirë që në qofë se ty të mbam poshtë, ti nuk kërcen dot, sa do i fuqishëm tjetë. Dhe ky është elementi kryesor, sepse në qofë se aji do të dëlufton të lojtari mbrojtës i Tiranës, do ishte në kushtet barabarta me balen, atër e them që nuk do ishte penalti, kurse këtu, këto që thashë për para, këto e bëjmë penalti.